cili ka qenë komenti parë ose biseda parë që keni pasur me fëmijët tuaj pasi ndodhi kjo? Mbaj mend që më kanë përqafuar, thjesht përqafim. Nuk e di, është shumë e vështirë dhe askujt që realisht ka punuar me nder dhe me integritet, nuk do t'ja uroja të gjendej në pozicionin ku jam gjendur unë. Nuk do t'ja uroja askujt. Askujt. Si mësuan ata lajmin? Nga mediat, nga televizioni. Nëse më lejoni... ishte pak e shumtuar dhe mënyra se si ndjes për sinceritetin, po më duhet ta them, edhe mënyra se si u transmetua, do me thëna, po u linçua figura ime. E lidhur shumë, duhet të kthem pak te kjo arka me peshk, nëse më lejon, arkës me peshk. Sepse që ta din sot, të gjitha ta që kanë pasur besim të unë, të gjitha ta që më kanë dhënë mundësinë që unë të mbaj pozicionin e zëvendës ministres të brëndshme, të gjitha ta që kanë bashkëpunuar me mua, miqtë e mi, familjarët e mi, të afërmit e mi, sot duhet të dinë një gjë. Arkë me peshk nuk ka patur. Se keni marrë kur? Kur? Nuk ka ekzistuar, po thoni. Kur, jo. Pra ju po hon...